Janë zbartur detaje të reja nga krimi rëndi regjistruar mbrëmjen e djeshme në fshatin Hot i Ri në Shkodër, ku ekzekutua me breshëri Kallashnikovi 33 vjeçari Valter Fierza pas një konflikti të çastit. Burime bëjnë me dije se policia ka identifikuar autorin e ngjarjes dhe po punon për kapjen e tij. Mësohet se autori dhe viktima ishin fëqinj me njëri tjetrin. Burimet bëjnë me dije se fillimisht konflikti ka nisur mes vllait të viktimës Kol Fierza dhe autorit të dyshuar të vrasjes. Këta dy persona kanë debatuar me njëri tjetrin për parkimin e një automjeti në Ar. Fillimisht debati ka nisur në një lokal afër banesave lidhur me parkimin duke pretenduar se ishte bllokuar rruga. Rreth një orë pas këtij debati, konflikti ka vijuar mes viktimës Valter Fierza dhe autorit të dyshuar. Pas debatit, autori që është edhe komshi me 33 vjeçarin ka marrë armë automatik Kalashnikov dhe e ka qelluar duke e lënë të vdekur në vend. Pas breshërisë të Kalashnikovit ka dalë menjëherë vllai i viktimës duke i gjetur 33 vjeçarin të ekzekutuar në mes të rrugës afër makinës së tij. Pas vrasjes, autori i dyshuar është larguar në drejtim të paditur.